Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se vini në Golden Truth Tarot. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit dhjetor për shenjën e Virgjëreshës. Virgjëresha në javën e parë të dhjetorit ju shikoj të fokusuar tek parat, tek financat, tek gjendja juaj ekonomike, sepse keni pasur vështërsi për disa muaj me radhë gjatë 2025-s. Ju është dashur të përdorni shumë kartat e kreditit, dikush mund të ketë hapur edhe një kredi, dikush ka marrë para borxh. Shikoj që ka pas periudha ku parat si që keni marrë ashtu edhe keni shpenzuar komplet. Dhe tani që gjërat do të përmirësohen në javën e parë të dhjetorit, edhe mund të përmirësohen sepse ti ke një punë, po ke vendosur të fillosh edhe një punë tjetër part-time gjatë sezonit të fundvitit për të fituar më shumë para. Dikujt mund t'i jepet një bonus, një shpërblim, dikush mund të fillojë një punë më të mirë, dikush mund t'i jepet një ndihmë nga familja apo një shumë parash e caktuar që ti prisje, që të takon nga gjykata, mund të jetë ndihmë për fëmijët për shembull, apo diçka që dikush të detyrohet që tani ti e merr si shumë, si shpërblim. Dhe ke mundësi që të ulesh, të organizosh financat e tua, ku je, cilat janë ato detyrimet kryesore, shpenzimet mujore, çfarë mund të kursesh, cilat borxhe mund të shlyesh, ose karta krediti që mund t'i paguash edhe t'i mbyllësh, në këtë mënyrë ta kesh situatën financiare shumë më të thjeshtë edhe më në kontroll, se kur janë shumë fatura e shumë gjëra që duhen paguar gjatë muajit, ndonjëherë edhe mund t'i haron të paguash diçka edhe të japin një pagesë shtesë apo paguan atë që quhet late fee, ajo pagesa tepër kur kalon datën. Pra një situatë e tillë që ti thua, ok, tani më në fund ka mundësi, e rregulloni çdo gjë, do t'jeni shumë të organizuar gjatë kësaj kohe, edhe me shumë energji, plus hëna e plot në binjak me datë 4 dhjetor, do të ketë një impakt shumë të mirë për Virgjëreshat, sepse do t'ju bëj shumë të kthjellët Virgjëresha. Do t'ju bëj që mos të harroni asgjë, të organizoheni dhe do t'ju jap këtë aftësinë e multitasking, ku ti bën shumë punë njëkohësisht, shumë gjëra njëkohësisht. Pra, edhe në familje do të organizohesh, ambientin e shtëpisë, pastrime, rregullime, gjithçka që shtëpia të jetë sa më mirë, sa më funksionale. Edhe financat po do t'i vendosësh në rregull, edhe blerje apo përgatitje, dhurata, festa, ushqime, çfarë do të duhet për fundin e vitit, edhe këtë pjesë do ta rregullosh. E vetmja gjë që shikoj që do ta ktheni fokusin do të jetë pjesa e jetës tuaj sociale, sepse keni punuar kaq shumë Virgjëresha sa nuk keni pasur kohë për të shplodhur, për të relaksuar, për të dalë me shoqëri, të mungon kjo pjesë, të mungojnë njerëzit, të mungon të kesh njerëz rreth vetes që qeshin, flasin me ty, që del me një grup shoqëror, qoftë edhe me një grup familjar, pra ke nevojë për më shumë njerëz. Për disa Virgjëresha mund të jetë pasoja e këtij viti që po lëm pas, pra e 2025-s, e ngarkesës që mund të keni pasur gjatë këtij viti, po mund të ketë Virgjëresha të tjera që kanë vite që vetëm punojnë, mendojnë për familjen, mendoni për detyrimet e tjera dhe nuk keni jetë sociale, nuk jeni aktiv, nuk dilni, nuk kënaqeni, nuk argëtoheni. Prandaj shikoj që kjo do të jetë një nga ato gjëra që ti e ketë nevojshme nga ana shpirtërore, vetmia po të lodh Virgjëresh, ke nevojë për njerëz, sidomos do ta ndihesh këtë gjë në javën e dytë. Në javën e dytë dhe shikoj një javë ku do të kontaktoni me shoqëri, me njerëz që ju i keni pasur shumë shoqëri më përpara, persona të cilët tani secili mund të ketë krijuar familjen e vet, jetën e vet, gjërat mund të jenë ftohur, mund të jenë distancuar, ndoshta keni pak kohë që nuk flisni, nuk komunikoni. Megjithatë, ju do të jeni personi që do të marrë vendimin
do flas me njerëz të tjerë, si dhe mund edhe të takoheni, të dilni, të përpiqeni nga ana juaj, shikoj që ju do të bëni shumë përpjekje për të bashkuar shoqërinë e vjetër, për të bashkuar njerëzit edhe për t'ja kaluar sa më mirë. Por gjërat kanë ndryshuar vërgjëresha dhe ju do ta kuptoni këtë gjë. Do të kuptoni që e shkuara ashtu siç ka qenë, është shumë e vështirë që ju ta ktheni në të njëjtën formë. Do t'jetë diçka nga njëra anë që i ka mbetur thjesht pjesës së kujtimit, nostalgjisë, por ti je ndryshe si person, je në një fazë tjetër të jetës tënde, në krahasim me periudhën e gjimnazit apo me periudhën e universitetit, ku mund keni qenë shumë të lidhur, apo me një fazë më përpara kur nuk keni pasur familjet, nuk keni qenë në këtë moshë që jeni tani. Gjërat kanë ndryshuar dhe do ta shikoni këtë në javën e dytë. Shikoj atë pjesën e përpjekjes për t'i mbledhur të tjerët, dhe java e tretë do t'jetë java ku ju do të mblidheni me shoqërinë, do të dilni, po do t'jenë gjërat ndryshe. Do të shikoni më tepër një situatë krahasimi, zilie, një situatë ku të gjithë secili mendon për problemet e veta, flet për problemet e veta, nuk do t'ja di shumë për personin tjetër. Mund t'jetë një situatë ku gjërat janë shumë sipërfaqësore. Nuk e ndjeni më atë pjesën e çiltërsisë në komunikim, e afrimitetit. Shumë gjëra kanë edhe ndryshuar për shkak të rrjeteve sociale, për shkak të internetit. Njerëzit nuk shpenzojnë aq shumë kohë duke parë njëri tjetrin në sy, mendojnë më tepër çfarë duhet postojnë online, ose si do duket, ose të bëjnë foto, ose mund të krijohen situata të tilla që janë deri diku edhe qesharake, ku secili është në telefon, apo secili e ka mendjen të bëj foto, secili e ka mendjen të duket, dhe do të jetë diçka që nuk atë nevojën për ngrohtësi, për shoqëri që ju keni nevojë vërgjëresha në aspektin shpirtëror, emocional, nuk do ta mbush. Nuk do ta mbush kjo shoqëri, të faktën, këto njerëz që ju do të riktheheni nga e shkuara, ose do të kontaktoni, do të takoni sërish. Këto persona nuk do t'ju mbushin, dhe përveç kësaj do t'ju mërzisin, do thoni do ishte më mirë t'i kisha lënë aty në kujtime, e t'i mbaja mend, t'i kujtoja për ato gjërat e bukura, për ato kohë që ishim të sinqert me njëri tjetrin, që ishim të çiltër, sesa u riktheva, i takova sërish dhe u zgënjeva, u mërzita. Shikoj një situatë të tillë ku pak persona keni që janë vërtet të saktë, ose disa vërgjëresha mund ta ndjejnë që vetëm me njerëzit e familjes, me shumë pak persona mund të jenë vërtet të lidhur, sepse të tjerët së jashtmi nuk ka sinqeritet, nuk ka dashamirësi, mungon kjo pjesë shumë. Dhe java e fundit do t'jetë një javë reflektimi për ju, do t'jetë një javë ku do t'i shikoni gjërat jo më me këtë syrin e nostalgjisë, por në mënyrë më të ftohtë, më racionale, të pranoni realitetin e jetës, realitetin e situatave, ku secili, çdo njeri mendon për interesat e veta, ku në fund secili është vetëm, të kuptoni që edhe të përpiqesh kur nuk ka diçka aty është e kotë, kur ti mundohesh, po edhe pala tjetër nuk ka të njëjtin interes, të njëjtin dëshirë si ty. Ju shoh të ftohtë nga ana emocionale, shumë herë më të ngurtë në këtë drejtim, pra ky do t'jetë një lloj mësimi pak i hidhur për fundin e vitit. Mund të organizohet edhe diçka virgjëresha, një fest pune, apo një fest me pjesën e kolektivit të shkollës,
diçka që ju kthen pas në nostalgji, po gjërat janë komplet ndryshe nga si mund të kenë qenë vite më parë apo si i mbani mend ju. Situatat janë shumë të ftohta, janë shumë sipërfaqësore, bazuar vetëm tek interesi, nuk është më i njëjti sinqeritet, e njëjta çiltërsi siç mund të ketë qenë kohë më përpara. Prandaj mbyllja e vitit do të jetë një periudhë ku edhe jeni më të ftohtë, edhe jeni më të arsyeshëm, të logjikshëm me veten tuaj, edhe thoni ok, duhet ta rikthej fokusin tek interesat e mia, familja ime, njerëzit që janë bërthama, që janë vërtet rëndësishëm për ju. Pastaj pjesa tjetër do të kuptoni që nëse gjërat ndodhin në mënyrë natyrale, në mënyrë të sinqertë, në mënyrë organike, ok, po jo të sforcuara. Nuk do t'jesh ti që do thuash nuk bëj më për të tjerët, nuk do përpiqem më t'i mbledh, nuk do përpiqem më t'i afroj, nuk do përpiqem më të bëj më shumë se ç'duhet dhe pastaj mërzitem, pastaj zhgënjem, pastaj jam unë personi që e vuaj, sepse virgjëreshat i duan shumë njerëzit, i duan shumë shoqërinë dhe ju jeni ai personi që gjithmonë do bën për të tjerët, bën shumë për të tjerët. Virgjëreshat përgjithsisht çfarë bëjnë për shoqërinë edhe për njerëzit që i kanë për zemër, është shumë e vështirë t'ju a kthesh sepse janë shenja që një nga shenjat që ka më tepër dëmshuri, më tepër pjesën e shërbimit, të bësh, të kontribuosh është diçka që ty të vjen shumë e natyrshme. Edhe të kthehet në atë mas që ti jep ndodh rrallë. Shumë herë virgjëreshat zhgënjen në shoqëri sidomos, por edhe në raport, në çift zhgënjen sepse japin më shumë dhe nuk marrin aq sa duan, aq sa ju takon. Por nga orakulli i dashurisë dhe i romancës, mesazhi për ju thot: Deep in your heart you already know the answer. Do what feels right. Pra thellë në zemrën tënde ti e di përgjigjen. Bëj atë që ti e ndjen se është e drejtë. Nuk ju shikoj shumë të fokusuar tek raporti në çift, virgjëresha, nëse jeni në një lidhje dashurie, jeni në një raporti është i konsoliduar, po keni nevojë edhe për njerëz të tjerë, keni nevojë edhe për shoqëri, keni nevojë edhe për familjar, keni nevojë për gjallëri, për të pasur më shumë njerëz, jo vetëm me partnerin, jo vetëm ju të dy gjithkohës, keni nevojë për njerëz të tjerë. Kurse për ata që janë single dhe janë vetëm dhe ndjeni vazhdimisht sikur të gjithë jetën po e kaloni vetëm duke punuar, vetëm duke u lodhur, keni nevojë për jetë sociale, për ju kjo pjesë do ta kuptosh që ti në zemrën tënde e di që gjërat kanë ndryshuar, e di që je në një fazë tjetër të jetës tënde, secili ka vazhduar jetën në drejtime të ndryshme, në rrugë të ndryshme, prandaj bëj atë që është gjëja e duhur për ty. Ose ktheje fokusin tek familja, tek pak njerëz që raporti ka mbetur po i njëjtë dhe që janë shumë të rëndësishëm për jetën tënde, ose ktheje sërish fokusin tek raporti në çift, nëse je në një marrëdhënie të konsoliduar, mendo për familjen tënde, mendo për atë çfarë ti po ndërton për fëmijët e tu, sepse nuk mund të mbash edhe të rikthesh të shkuarën dhe situatat ashtu siç kanë qenë. Nuk mbyllet në mënyrë negative viti, përkundrazi ju shoh shumë më të ftohtë, shumë më të kthjellët, shumë herë më racional në mënyrën se si logjikoni, se si e shikoni jetën, se si i shikoni planet dhe idetë tuaja. Kjo është më e rëndësishme që fokusin e ktheni sërish tek vetja. Ok, virgjëresha, kjo është gjithçka që unë shikoj për ju për dhjetorin. Ju falenderoj shumë që më ndoqët, ju uroj t'i kaloni festat e fund vitit sa më bukur, sa më gëzuar me familjen tuaj edhe me çdo kënd që ju do zemra. Ju uroj shëndet, dashuri, fat dhe prosperitet për ju dhe familjen tuaj dhe bashkë do dëgjohemi në parashikimet vjetore të 2026-ës. Gjithë të mirat, mirupafshim!